bazuar në përgjigjen e mbritur zyrtarisht sot me datën 8 tetor 2008 nga Instituti Superior i Shëndetit në Rom, Itali, pas analizave për praninë e melaminës në qumshtin Panda, konfirmohet se nuk kemi pranitë e melaminës mbi kufirin e detektimit përcaktuar nga Autoriteti Evropian i Sigurisë Ushqimore. Në kampionaturat e qumshtit Panda dhe produkti është i sigurt për të përdorur nga konsumatori. Me datën 25 shtator, në orën 8:30 të mëngjesit, me porosi të ministrit Gjana është bllokuar futja në vend nga kesave me qumshtin Panda, është bllokuar nxjerrja në tre gesasisë tjetër nga magazinat e subjektit.